Edi Rama ishte i përgatitur për daljen në skenë të Dritan Goxhajt si një nga figurat drejtuese të protestës që prej më shumë se tre javësh po kërkon largimin e tij nga pushteti. Shiu i menjëhershëm i akuzave për poliagjent, i ndjekur më pas nga ministrat dhe deputetët socialistë që deri dje rrinin të strukur nën karriget e pushtetit, është pjesë e një breshërie propagande. Por në realitet kjo nuk i bën dëm Dritan Goxhajt. Përkundrazi, si figurë politike që sapo ka hyrë zyrtarisht në arenë, ai forcohet edhe më shumë në sytë e atyre që janë kundër Edi Ramës dhe mazhorancës. Politikisht e gjithë kjo ngjan me një bumerang të dëshpëruar të kryeministrit, i cili po kontribuon vetë në profilizimin e një figure të re rivale. Por Edi Rama nuk e ka hallin te Dritan Goxhaj, madje as te protestuesit që ndodhen prej më shumë se tre javësh në shesh. Mesazhi i tij i koduar duket se u drejtohet dy aktorëve që i frikësojnë shumë më tepër sesa një rival i ri politik. Së pari SPAK-ut, i cili ka në duar dosje të rëndësishme që lidhen me qeverinë dhe me mjedise shumë pranë kupolës së pushtetit. Së dyti, partnerëve ndërkombëtarë. Veçanërisht Gjermanisë, e cila sipas shumë analizave ka luajtur një rol aktiv në mbështetjen e faktorëve kundërshtarë të qeverisë. Dhe në mënyrë të tërthortë edhe qarqeve amerikane që kanë ndjekur nga afër zhvillimet politike në Shqipëri. Në thelb, Rama po përpiqet të krijojë përshtypjen se mbështetja për protestën po e fut vendin në një axhendë antiperëndimore. Dritan Goxhaj doli publikisht si një prej përfaqësuesve politikë të lëvizjes kur lexoi listën me pesë kërkesa drejtuar qeverisë dhe mazhorancës. Megjithatë, prania e tij në këtë rol nuk është një rrufe në qiell të pastër. Ai është prej vitesh një figurë e njohur për publikun shqiptar. Ka qenë aktiv në studio televizive, si në Tiranë ashtu edhe në Prishtinë, ku është ftuar rregullisht për të komentuar çështje politike dhe gjeopolitike. Goxhaj, i cili sipas të gjitha gjasave mbështetet edhe nga një grup njerëzish të tjerë në lëvizje, duket se ishte i përgatitur për sulmet që do të merrte sapo të hynte në fushën e betejës politike. Pikërisht për këtë arsye, disa kohë më parë në një emision televiziv në Kosovë, ai artikuloi akuza të forta ndaj disa ish-eprorëve të UÇK-së për krime të rënda. Një lëvizje që sot duket sikur ishte menduar për të krijuar një lloj kordoni sanitar ndaj sulmeve të mundshme politike kundër tij. Megjithatë është fakt se Dritan Goxhaj nuk e ka fshehur kurrë qëndrimin e tij kritik ndaj politikave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Perëndimit apo mbështetjen e tij për Iranin gjatë konfliktit me SHBA-në dhe Izraelin. Kjo i ka sjellë mbështetje të konsiderueshme në rrjetet sociale nga segmente antiperëndimore dhe grupe të ndryshme ideologjike. Por po aq fakt është se kemi të bëjmë me daljen publike të një politikani që kërkon pushtetin dhe që shfaq hapur pozicionet e tij. Një fenomen që nuk është i pazakontë as në vendet perëndimore, ku ekzistojnë forca të shumta politike me orientime të tilla. Dhe pikërisht për këtë arsye ai ka krijuar një bazë ndjekësish, të cilët deri dje lëviznin mes Ramës dhe Berishës pa gjetur një përfaqësim të qartë politik. Edi Rama këtë e di. Ai njeh sondazhet dhe lëvizjet e opinionit publik. Prandaj qëllimi i këtij sulmi nuk duket të jetë Goxhaj. Objektivi i vërtetë është që të krijojë kompleks te qarqet e rëndësishme politike europiane dhe amerikane. T'u dërgojë një mesazh se mbështetja për protestën mund të prodhojë një alternativë politike që nuk përputhet me interesat e tyre dhe në këtë mënyrë të frenojë mbështetjen e tyre ndaj faktorëve që po ushtrojnë presion mbi qeverinë, përfshirë edhe SPAK-un, sepse në fund të fundit beteja kryesore e Edi Ramës nuk po zhvillohet në shesh, por në dosje.